Në Shëtila duhet bëhet gjithmonë, pavarësisht edhe rritjes objektive për të dy ekipet, ku gjenerasin edhe komplementoj edhe ekipin e Durrësit për kampionatin që ka bënë dhe për suksesin Kupës Evropës. Kur luhet futbolli rregull, futbolli vërtet, besoj respektohet kampionati, respektohet futbolli, këtë kam dëshirë kënaqësi edhe sportdashit për ta parë. Tillë futboll, që i komplementoj pafundësisht, nëse mund të them kështu, djemtë e ekipit, kanë bërë kampionat të shkëlqyeshëm për mendimin tim. Ku me merit në vendin e tretë dhe me pik pothuajse edhe me statistika rekord, nëse mund të them, për ekipin e Laçit në historinë e saj. Kështu që nuk mbetet gjë tjetër veç për të ruajtur pak fat në shortin e Kupës të Evropës dhe le t'i lëmë kos. Janë djemtëri që kanë cilësi të mira, që premtojnë, ekipi po jep mundësitë, po jep dorën sistematikisht lojtarëve. E nuk ka hera parë që aktivizohen. Mund të jetë, nëse mund të them kështu, Laçi është avangard besoj për këtë dhënies dorë të elementeve të ri. Megjithatë kanë për të mësuar shumë, e kanë thënë vazhdoi të rri këtë mendim, kanë për të mësuar shumë dhe kanë për të përmirësuar shumë. Dhe duhet gradualisht nga momenti në moment ose nga ndeshje në ndeshje kur jepet mundësia të tregojnë rritjen e nivel. Kjo është ajo që unë shpresoj dhe pres nga këtë djem. Pavarësisht se të dy ekipet kishin mbyllur kampionatin me objektive të tjera pamë ndeshje të luftuar, sa i kënaqur jeni? Në përgjithësi jam i kënaqur. Ju e pa që unë kisha lënë pothuajse gjithë formacionin, vetëm 3 vet luajtën. 4 vetë, domethënë luajtën nga 45 minuta. Isha i kurzuar për me fut formacionin e dytë sepse dihet më që ne kemi ndeshje që mezi që presim ditën e dile, por gjithsesi nga loja me kënaqë. Çfarë sinjali ka marrë Martini nga dhe të vitë akumizuar? Ka marrë një sinjal shumë mirë, kanë dëshirë, luftojnë, vrapojnë, normalisht eksperienca të golit tretë, mund të mos apsonim golin e tretë, po është qështje eksperiencet, janë lojtarë që losin për herë të parë, ose kanë lujtë fare pak, dhe normalisht është kretë e kuptushme i gjatë jilë, po gjithsesi jam i kënaqën me atë qëllon fushë.